Bizneset në Tiranë dhe në disa rrethe protestojnë kundër përfshirjes në skemën e TVSH-s, tregtarët ulin qepenët për një orë, mbështeten edhe nga opozita. Ministri i Financave Albanian shpjegon skemën e TVSH-s për bizneset e vogla, nuk ka asnjë rritje çmimesh, opozita protest vetëm për qëllime politike. Lulzim Basha afton kritiket e tij në Kuvendin Kombëtar mund të kandidojnë edhe për Këshillin e Ri. Ristani thotë se ky është momenti i madh për bashkimin e partisë. Tjetër aksidenti rënd të radhë në Kamës, makina shty për vdekje një kalimtare, ndërsa në Milot treni përplasi një automjet duke lënë pas 2 të plagosur. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Për një orë qendra tregtare në Tiranë u mbyllën në mesditë dhe dyqanet e tyre nëshin proteste ndaj përfshirjes në skemën e TVSH-s. Ulja e qepenave u mbështet edhe nga opozita, por refuzimi i bizneseve për t'u bashkuar protestës solli edhe përplasjet pronarëve të tyre me deputetët e Partisë Demokratike. Bizneset e vogla ulën sot qepenat për 60 minuta në shenjë proteste kundër vendosjes së TVSH-s. Në tregjet më të mëdha të kryeqytetit ata ju përgjigjen thirrjes së shoqatave të biznesit dhe opozitës duke ndërprerë punën nga ora 11 deri në orën 12. Pse mbyllet qepeni? Shenjë proteste kundër taksave. Po na krapisin u tha. Çishte kjo më? Ky e kishte tepsi llamarinit e që do tepsi Floriri. Deputetët e opozitës ishin pjesë e këtij aksioni duke i dalë në krah biznesit të vogël. Është një masë solidarizimi, masë demokratike e mosbindjes civile që i ka detyruar bizneset që sot të mos tregtojnë për një orë, sepse kjo do të jetë panorama nëse ato do të vazhdojnë me këto taksa. Panorama e qepenave të mbyllur do të jetë normale për Tiranën. Por thirrjes për të ulur qepenat nuk ju përgjigjen të gjitha bizneset. Një pjesë e tyre vazhduan aktivitetin si çdo ditë i javës duke u shmangur edhe komenteve para kamerave. Protesta e bizneseve ishte e qetë pa incidente edhe pse nuk munguan momentet e tensionit. Për një orë shumë dyqane mbyllën qepenat edhe në rrethe, tregtarët kundërshtuan përfshirjen në skemën e TVSH-s, por kërkuan që partitë politike të qëndrojnë larg dhe të mos përfitojnë nga shqetësimet e tyre. Edhe në rrethe një pjesë e tregtarëve të vegjël ju bashkuan protestës në mesditë duke ulur qepenat. Në Durrës disa pronarë refuzuan të mbyllin dyqanet ndërsa kërkuan që protesta të mos përdoret nga politika. Jo, ne nuk i bashkohemi protestën me partisë. Ne i bashkohemi kur na doj qefi neve, që e shohin të arsyeshme, që shteti ose ato, atëherë dalim. Jo kur thësin partisë. Qoftë e bojt, qoftë e djathtë, qoftë e zogut e ballit kujdeje. Kreu i shoqatës së tregtarëve Myslim Çoku thotë se tregtarët duhen lënë të qetë pasi janë në prag të falimentimit. Jo vetëm që nuk kemi mundësi të paguajmë dot, jo vetëm që nuk kemi mundësi të paguajmë dot, jo taksë dhe TVSH, po as kas, po as sigurime shoqërore dhe problemet e tjera, sepse tregu ka arrit në gjendje të tillë që pothuajse zero. Të njëjtin qendrim mban edhe kryetari i biznesit të vogël në Korçë, Koli Firaj. Ne do të paguajmë TVSH-n nëse do mundemi të paguajmë TVSH-n. Ne po ju paralajmërojmë që nuk e përballojmë dot pagesën e TVSH-s. Qepenat ulën edhe në Elbasan, Fushkruj, Berat, Korçë, Shkodër e Lezhë. Tregtarët u shprehën të pakënaqur, por edhe të painformuar për përfshirjen në skemën e TVSH-s dhe për pasojat e saj. Po të ishte e përballueshme, çdo biznes duhet ta pagonte vetë, po të ishte e përballueshme. E tëra kjo nuk rëndon mbi biznesin, po rëndon mbi popullin. Kjo është parimi kryesor. Qepenat i ulëm se duan të solidarizohemi me të gjitha bizneset e vogla në Shqipëri, dhe sidomos në Korçë. Ne duam të jemi partner me shtetin. Të punojmë, të paguajmë edhe taksa, po partneritet do të thotë të bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Jo ne të marrim peshë atë rëndan kurrë, nuk i përballojmë dot. Këtu tërë bizneset janë të falimentuar. Dhe nëse do ta vërtetoj shteti, le të shkojë në bankë dhe të shikojë kreditë se si mund t'i paguajnë tregtarët. Taksa e shtrenjtë, çush janë taksa, dihet, shtrenjtë taksa. Më shumë dobë, duket vetë, s'ka punë. Duket vetë, nuk kam çfarë të them gjë tjetër më. Paktën të ketë taksa paktën më tolerante për ne, më të ulta, se nuk themi që mos ketë taksa, se shteti taksat e majnë, po është puna që tani ku s'ka.
Protestës një orëshe në disa qytete ju bashkuan edhe deputet të Partisë Demokratike dhe Televizjes Socialiste për Integrim. Por Ministri i Financave deklaroi se skema e TVSH-s nuk ka as pak për qëllim goditjen e biznesit vogël. Arben Ahmetaj sulmoi edhe opozitën për protestën, ndërsa u kërkoi tregtarëve të mos i ulin qepenat, por të vazhdojnë punën. Pak minuta përpara nisjes së protestës së opozitës me biznesin e vogël, Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj doli përpara medjave për të shpjeguar uljen e pragut të TVSH-s, duke hedhur poshtë të gjitha zërat për rritje çmimesh. Që muajin tjetër e që këtë muaj, nëse doni ta dini, provohet kollaj që është masedur. Ju ftoj të jepni një çmim të rritur në dyqanet e lagjeve apo në supermarketet e mëdhenj që nga 1 prilli. Madje Ahmetaj ishte edhe më i ashpër kur u shpreh se ka qenë qeveria e Partisë Demokratike që ka ndërmarrë para këtë hap. Ata që dje gënjyen kanë qenë autorët e ndryshimit të pragut nga 8 në 5. Tu kam një vendim të Këshillit të Ministrave të datës 21/9/2009 të bërë nga Sali Berisha të firmosur nga Ridvan Bola. Për kreun e financave janë vetëm 9.900 biznese që do të hyjnë në këtë skem, dhe se qëllimi i saj nuk është të goditet biznesi vogël. Fokusi tek biznesi i madh. Pra është qartësia e transaksionit në funksion të mbledhjes më shumë TVSH nga biznesi i madh. Ky është qëllimi. E në fund Arben Ahmetaj kishte edhe një mesazh për të gjithë bizneset e vogla. Secili është i lirë të hapi ose të mbylli qepenat, po vazhdoni punën tuaj për familjen tuaj, të dashur qytetarë të biznesit të vogël, mos i mbyllni qepenat as 5 minuta për të furnizuar një ego të smur politike të bazuar në tokën e djegur, siç e keni parë në vite, të një force politike që s'ka lidhje me ju. Avokati Gilmando Danit dhe Endrit Zeles i kërkoi gjykatës të kërkojë si provë të dhënat nga sistemi TIMS për hyrje dalje të Ylvi Beqjes në nëntor-dhjetor 2014. Sipas avokatit, në 5 raste, Ylvi Beqja dhe Dani Apozela kanë lëvruar çeqje në shumat konsiderueshme nga llogaria e Saudi Brother. Në të njëjtën ditë ai ka dalë nga Shqipëria drejt Malizisë ose Italisë. Avokati pretendoi se Beqja ka dërguar parat kesh jashtë vendit për llogaritë të veprimtarive të tij të jashtëligjshme. Por kjo kërkesë e mbrojtjes në gjyqin ndaj Emiliano Shullazit dhe bashkëpunëtorëve të tij u rrëzua nga gjykata e krimeve të rënda. Një kalimtare mbeti viktime për plasjes nga një makinë në përpjekje për të kaluar rrugën në Kamës. Policia arrestoi drejtuesin e mjetit që udhëtonte me shpejtësi të madhe, por ai tha uniformave blu se 65 vjeçaria i kishte prerë rrugën. Një 65 vjeçare humbi jetën mesditën e kësaj të martë pasi u përplas nga një automjet. Aksidenti ndodhi në rrugën Skënderbej në Kamës, ku drita Dervishi po kalonte nga njëri kraj rrugës në tjetrin. Në vendngjarje shkuan me njëherë uniformat blu e ambulanca, por 65 vjeçaria kishte humbur jetën. Për ngjarjen në pranga ra drejtuesi i mjetit Rezart Koleci. Sipas ekspertëve, shkaki i aksidentit u bë lëvizja te normave të shpejtësisë të drejtuesit të makinës, por Koleci i tha policisë se 65 vjeçaria i kishte prerë rrugën mjetit. Treni i linjës Tiranë-Shkodër përplasi një kamionçi në afërsitë Milotit. 2 prej personave që ndodheshin në mjet u plagosën dhe u transportuar në spital, ku tashmë janë jashtë rrezikut për jetën. 2 persona u plagosën mëngjesin e kësaj të martën në Milot, pasi mjeti me cilin udhëtonin u përplas nga treni. Ngjarja ndodhi rreth orës 8:30 tek shinat në Plan të Lezhës, ku kjo kamionçini preu rrugën trenit të linjës Tiranë-Shkodër. Policia bë me dije se mjeti po kalonte rrugën mbi shina. Si pasojë e përplasjes, kamionçina përfundoi poshtë urës, duke shkaktuar 2 të plagosur, shoferin dhe një nga pasagjerët. Në momentin e aksidentit, në mjet përveç 2 të plagosurve ndodhej edhe një person tjetër, i cili nuk ka marrë lëndime. Personat e plagosur u transportuan me urgjencë për në spital, ku mosohet se ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Kjo nuk është hera e parë që në këtë segment regjistrohen aksidente. Në të gjithë gjatësinë e aksit rrugor mungon sinjalistika dhe prej vitesh nuk është bërë asnjë investim.
Vizion fton kritikët e tij të bëhen pjesë e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Topalli, Bregu, Patozi dhe Bode do të mund të kandidojnë edhe për në Këshillin Kombëtar. Ky vendim sipas Albanistanit tregon vullnetin për bashkimin e partisë. Ndërkohë PD do të mbledh në fundjavë kryesinë dhe Këshillin për të miratuar statutin e ri. Kritikët e Lulzimbarshës në Partinë Demokratike duke filluar nga Josefina Topalli, Melina Bregu, Astrid Patosi, Ridvan Bode, do të jenë pjesë e kuvendit kombëtar të PD-s, edhe pse nuk janë delegat. Kjo konfirmohet nga sekretari i përgjithshëm Arben Ristani, i cili ka zhvilluar takime me disa prej tyre. Sipas Ristanit, kuvendi do të jetë një moment bashkimi për partinë më të madhe të opozitës, e të gjithë këto figura të rëndësishme kanë të drejtë të kandidojnë edhe për Këshillin e ri kombëtar. Së pari mjaft do të jenë të ftuar qoftë edhe nominalisht nga kryetari i partisë. Sigurisht janë pjesë e jona e qëndësishme dhe që kanë të gjitha mundësitë për të nxjerrë platformat e tyre, për të debatuar, për të diskutuar kuvendi i hapur. Në prag të kuvendit PD do të mbledh këtë javë kryesinë e më pas Këshillin Kombëtar, forume që do të miratojnë statutin e ri të partisë. Ndryshimi më i rëndësishëm ka të bëjë me përzgjedhjen e kandidatëve për bashkitë dhe për parlamentin. Risia më e madhe do të jetë shtimi i mundësive vendimarrëse të bazës së Partisë Demokratike. Pra shtimi i elementëve statutor që të çojnë vendimarrjen drejt bazës së Partisë Demokratike. Mësohesi do të jetë baza e cila do të propozojë një listë me kandidat. Ata do të seleksionohen nga një këshill i posaçëm me figurat e përzgjedhura, do t'i çohen sërish bazës. Në shqyrtim janë disa modele qoftë anglosaksone, qoftë gjermanike, që ne i kemi marrë parasysh, por sigurisht dhe duke u bazuar tek përvoja tashmë jo e pakët e Partisë Demokratike gjatë tyre viteve, janë në shqyrtim dhe do të shikojmë. Domethënë mundet kemi një komision të seleksionimit të kandidaturave, sigurisht që do të jetë vendimarrja qoftë e kryesisë, qoftë e Këshillit Kombëtar. Rendi i ditës së kuvendit do të vendoset nga Këshilli, por pritet që ky të jetë një kuvend që miraton vetëm ndryshime në statut, ndërsa kuvendi zgjedhor do të bëhet pasi të përfundojë procesi i zgjedhjeve në deg. E pavarësisht procesit të ndryshimeve në Partinë Demokratike, fokusi i opozitës përgjatë gjithë këtyre ditëve do të mbetet aksioni kundër qeverisë. Guvernatori Sejko deklaron se luhatjet në kursin e këmbimit lidhen me investimet e huaja, por politika monetare pengohet nga përdorimi i lartë i euros. Gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë, guvernatori Gent Sejko e lidhi rënien e euros dhe të dollarit me investimet e huaja direkte në vend, por numri 1 i Bankës së Shqipërisë pranoi se politikat monetare pengohen nga përdorimi i lartë i euros në tregun vendas, si dhe nga kreditimi ende në nivele të ulta. Banka e Shqipërisë ka përforcuar qëndrimin se luhatjet e vërejtura në kursin e këmbimit kanë ardhur si pasojë investimeve të huaja direkte dhe rritjes së besimit tek monedha vendase. Ndonse ekspertët kanë hedhur dyshime se zhvlerësimi i euros ka ardhur nga burime informale, guvernatori Sejko tha se ky fenomen është pasojë kryesisht e investimeve të huaja. Analizat tona tregojnë se tendenca mbiçmuese e kursit të këmbimit pasqyron përmirësimin e faktorëve fondamental të tillë si ngushtimi i deficitit tregtar dhe i atit llogarisë korrente, nivelet e larta të prurjeve valutore në formën e investimeve të huaja direkte, si dhe rritjen e besimit ndaj monedhës kombëtare në tregun e brendshëm financiar. Përsa kohë ky mbiçmim përfaqëson efektin e faktorëve të qëndrueshëm ekonomike financiar, ai nuk sjell pasoja të dëmshme për ekonominë shqiptare. Megjithatë, efektet e tij shfaqen në formën e presioneve të reduktuara inflacioniste në tregun e brendshëm shqiptar. Forcimi i lekut vlerësohet të ketë reduktuar inflacionin e vitit 2017 me 0,2 deri në 0,3 pikë%. Duke raportuar në kuvend lidhur me aktivitetin e Bankës së Shqipërisë për vitin që lan pas, Sejko u ndal edhe tek pengesat që has politika monetare. Si faktor kryesor është niveli i lartë i eurozimit në sistemin bankar, fakt ky i cili e bën më të paefektshëm lehtësimin e kostove në lek. Përcjellja e efektit të politikës monetare në tregjet financiare dhe ekonominë shqiptare, apo me fjalë të tjera mekanizmi i transmetimit vjen të vuajë nga 3 pengesa strukturore. Pengesa e parë është niveli relativisht i lartë i përdorimit monedhës euro në tregjet financiare dhe në ekonominë shqiptare. Pengesa e dytë është gatishmëria ende e ulët e bankave për të zgjeruar kreditimin. Pengesa e tretë është shkalla e zhvillimit të tregjeve financiare dhe diapazoni i ngushtë i instrumentave financiare. Para deputetëve të majorancës, Sejko tha se 2017 ka qenë një vit progresi për ekonominë dhe për sistemin financiar shqiptar.
Duke u referuar të dhënave të Instat, ekonomia shqiptare u rrit me 3.8% në terma vjetor dhe krijoi rreth 79.000 vende të reja pune në sektorin privat jo bujqësor, tha Sejko. Kryebashkiaku i Bolonjës Vizion u nderua sot me çelësin e qytetit nga homologu i tij në Tiranë Erion Veliaj. Gjatë ceremonisë u foli edhe për rritjen e bashkëpunimit mes dy bashkive, sidomos për shkollimin e të rinjve. Bashkëpunimi dhe punësimi i të rinjve dhe projektet konkrete në fushën e agroturizmit ishin në qendër të takimit që kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj zhvilloi me kryetarin e Bashkisë së Bolonjës Vizion, i cili vlerësoi punën e bërë deri më tani në Tiranë. Këtu punojnë shumë italian, të shumt janë edhe shqiptarët që jetojnë në qytetin tim. Tirana është një qytet që po rigjenerohet fal punës suaj. Qytetet e hapura janë qytetet më të ardhmes sepse tërheqin njerëz, inteligjencë dhe kështu kontribuojnë në zhvillimin e së ardhmes. Ne nuk duam të bëjmë një binjakëzim të zakonshëm për projekte konkrete, ndaj nga sot lind një bashkëpunim i ri. Kryebashkiaku Veliaj tha se Bolonja është kthyer në shtëpinë e dytë për shumë studentë shqiptar, të cilët në përfundim të studimeve rikthehen për të vendosur dijet e marrë në shërbim të zhvillimit të qytetit. Bolonja është një qytet që mikpret shumë studentë shqiptar dhe e kanë kthyer Bolonjën në shtëpinë e tyre. Shumë ish studentë të Bolonjës sot punojnë në Bashkinë e Tiranës. Më vjen mirë që bashkë me shkëmbimet që patëm sot, patëm dhe kënaqësinë e veçantë, shikojmë se si një investim që Bolonja bën tek studentët i rikthehet qytetarit të Tiranës në formën e administratorëve të mirë që na vijnë nga Bolonja në Tiranë. Një pikë e rëndësishme e diskutimit mes dy homologëve ishte edhe rritja e bashkëpunimit në fushën e agroturizmit. Emilia Romagna, po Bolonja në veçanti, ka fuqizuar shumë agrobiznesin. Kështu që përshikojmë ide që kanë funksionuar në periferitë e Bolonjës, ambicjet tona për agroturizmin dhe për mënyrën se si fuqizojmë zonat periferike të Tiranës mund të realizohen fare mirë me bashkëpunimin e Bolonjës. Në shenjë të miqësisë dhe bashkëpunimit mes dy qyteteve, Veliaj i dorëzoi homologut të tij çelësin e qytetit. Shfaqjet teatrore shqiptare kanë mangësi të mëdha në raport me ato të huaja. Kjo pasi regjizorët neglizhojnë kur vjen fjala te koreografia dhe muzika. Në pjesën më të madhe të rasteve, gjithçka bëhet për të kursyer parat. E vështirë të thuar se në një shfaqje teatrale shqiptare, muzika dhe koreografia mbajnë të njëjtin rol si ndriçimi, skenografia apo kostumografia. Është e vërtetë që për çdo shfaqje, këto janë zëra të shtuar në koston e dramës, por ky nuk është shkaku kryesor. Kam përshtypjen se tek ne, duke mos u respektuar drejta autorit, muzika vidhet. Pra merret një muzikë e gatshme, e huaj dhe me patërpësi më të madhe vidhet. Por nga ana tjetër, ka të bëjë me estetikën e teatrit. Mendoj që teatri shqiptar ka mbetur në pozitat e një estetike të klasike të vjetruar dhe e shikon teatrin kryesisht si një formë spektakli që operon me mjet kryesor fjalën e folur. Gjërat kanë ndryshuar me mbërritjen e regjizorëve të huaj, Ekus me regjizorin bosnjak, Gishti në drejtimin e regjizores serbe dhe shfaqja e fundit e teatrit eksperimental Medea e regjizorit grek mbërritën tek publiku me materiale muzikore të realizuara vetëm për këto shfaqje dhe kori kishte një koreografi për të performuar. Element ka qenë në shfaqjen Tramvaj i dëshirë i Tennessee Williams, muzika luaj në kohë reale në skenë. Dy nga musicalët që ne kemi sjellë për adoleshentët kanë qenë Familja Adams dhe të shfaqjes Matilda, që është një produksion për fëmijë, i cili gjithashtu është i trajtuar në një formë musicali. Muzika është përpunuar nga Kristi Popa. Ndoshta edhe teatri shqiptar po ecën drejt një epoke tjetër, por emrat e regjizorëve shqiptar që kujdesen për muzikën dhe koreografin janë të paktë. Ato ende janë një luks për cilësinë e veprës, e cila siç duket ka mundur të bëjë edhe pa to. Bizneset në Tiranë dhe në disa rrethe protestojnë kundër përfshirjes në skemën e TVSH-s. Tregtarët ulin qepenët për një orë, mbështeten edhe nga opozita. Ministri i Financave Albanian i shpjegon skemën e TVSH-s për bizneset e vogla, nuk ka asnjë rritje çmimesh, opozita protest vetëm për qëllime politike. Lulzim Basha fton kritikët e tij në kuvendin kombëtar mund të kandidojnë edhe për Këshillin e Ri. Ristani thotë se ky është momenti i madh për bashkimin e partisë.
Tjetër aksidenti rënd këtë radhë në Kamës, makina shty për vdekje një kalimtare, ndërsa në Milot treni përplasi një automjet duke lënë pas 2 të plagosur. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizion+.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu, mirupafshim.